Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Maqedonia e Veriut vën në dieni NATO-n për alarmet e vazhdueshme për bomba. Ministri Punëve të Jashtme Bujar Osmani tha se bëhet fjalë për kërcënime hibride që po ndodhin edhe në rajon. Mali i Zi ka vendosur që shkollat të jenë online për shkak të paralajmërimeve të përditshme përmjet eksplozive. E njëjta gjë ndodhet edhe në Kroaci, tha ndër të tjera Osmani. Së fundmi kërcënimet për bombë kanë bërë që edhe kryeministri të anulojë një konferencë për shtyp. Ish prokuroria speciale e Maqedonisë së Veriut, Vilma Ruskovska, shpalos arsyet si pasaj të shkarkimit nga detyra. Si pas Ruskovskës shkak, janë Spasovski dhe rasti Besa Trans. Mua më pezulluan sepse nuk pranoja presionet e ndikime, tha ish prokuroria speciale kundër krimit dhe korupcionit, ndërsa zyrtarisht largimi i saj është bërë për shkak të tejkalimit të kompetencave gjatë ushtrimit të mandatit. Prania hetuesve amerikanë në Maqedoninë e Veriut është kthyer në shkak për një debat në distancë mes presidentit dhe kryeministrit. Kreu i shtetit Stevo Pendarovski tha se ekipi amerikan që ka vizituar vendin ka ardhur për të krijuar më pas listën e zezë të SHBA-s. Megjithatë, ai u tha se u takon organeve përgjegjëse të bëjnë punën e tyre. Ata mbledhin informacione në lidhje me atë që po ndodh në gjyqësor dhe më pas në mënyrë autonome, të pavarur nga ne, krijojnë të ashtu quajtur listën e zezë ose lista e personave dhe etniteteve nën sankcione, tha Pendarovski. Ndërsa kryeministri deklaroi se qeveria nuk kishte asnjë vendim dhe asnjë nevojë për të thirrur hetues, Dimitar Kovacevski sqaroi se vizita e një ekipi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kontrollojnë korrupsionin në vend nuk është me ftesë të shkupit, por është rezultat i strategjive të përvijuara të presidentit të Shteteve të Bashkuara. Nuk e pasur asnjë kërkesë për thirrje, por është pjesë e aktiviteteve të tyre në përballjen me korrupsionin në vendet që ata i konsiderojnë si partner të tyre strategjik. Dhe jemi antar të NATO-s, dhe antar i ardhshëm i Bashkimit Evropian, dhe jemi partneri i tyre strategjik, tha Kovacevski. Lëvizja Besa kërkon ndërhyrjen e ndërkombëtarëve për të luftuar korrupsionin në Maqedoninë e Veriut. Gjatë një interviste, deputeti Fadil Zendeli tha se vendi nuk ka kapacitete për të luftuar korrupsionin. Kemi politikan me afera të shumta korruptive, prandaj na duhet ndihma jashtme nga Europa dhe SHBA, tha ndër të tjera Zendeli. Pagesa për racionet e studentëve në Maqedoninë e Veriut do të bëhet deri në fund të këtij muaji. Ministria e Arsimit dhe Shkencës njoftoi të gjithë studentët që gëzojnë të drejtën për të përfituar një pagesë për 2 muaj gjysmë në llogaritë e tyre. Çdo student do të marrë pagesën pas miratimit të aplikimit. Ato kanë qenë të hapura nga data 25 nëntor deri më 3 dhjetor dhe deri më sot janë pranuar mbi 31.000 përfitues. Rajoni. Gjykata speciale dënon me 26 vjet burgish komandantin e ushtrisë qirimtare të Kosovës, Salim Mustafa. Trupi gjykus ka përcaktuar dënim me 10 vjet burgim për krimin e luftës së ndalimit arbitrar, pika 1. Dënim me 22 vjet burgim për krimin e luftës së torturës, pika 3. Dhe dënim me 25 vjet burgim për krimin e luftës së vrasjes së palishme, pika 4. Trupi gjykues ju dënon me vendim të njësuar me 26 vjet burgim në të cilën llogaritet koha e kaluar në paraburgim. Kryegjykatësi Amepi vet folja para shpalljes së vendimit tha se ka mendime të gabuara pasi në asnjë moment nuk është gjykuar UÇK-ja. Kryegjykatësia tha se viktimat që kanë marrë pjesë në procesin gjyqësor kundër Mustafës janë të friksuar për veten dhe familjarët e tyre dhe ende të traumatizuar për gjërat që kanë përjetuar. Në përmbledhje të akt gjykimit, kryegjykatësia ka thënë se dëshmitë e dëshmitarëve kanë qenë të qarta, koherente dhe përputhëse. Dëshmitë kanë konfirmuar njëra tjetrën, ka thënë ajo. Dënimi me 26 vjet burg i Salim Mustafës nga gjykata speciale është dënuar nga klasa politike kosovare. Kreu i grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila ka kujtuar se kjo forcë politike ka qenë partia e vetme që nuk e ka përkrahur vendimin për formimin e gjykatës. Është konsideruar si vendim i gabueshëm, nuk e ka mbështetur këtë vendim. Fatkeqësisht ka qenë grupi vetëm parlamentar që nuk e ka mbështetur këtë skandal të ndal. Sipas saj, pasojat e kësaj vendimarrje do t'i mbart vendi. Tash pjesën tjetër janë pasoja të një veprimi i cili ka ndodhur në kuvendin e Kosovës, por pasojat po i bëjnë të tjerë do t'i bëjnë të vendi në raport me ekon që japin vendimet të tila, përbiri sa ende sot në Kosovë arrestohen ata të cilët kanë kryer krime lufte.
Edhe kreu i grupit parlamentar të AK-s se ka quajtur absurd dënimin me 26 vjet burgim të Salim Mustafës. Pesnik Tahiri shkruan se lufta UÇK-s ka qenë luftë për liri, luftë e drejtë, luftë kundër sistemit dhe okupimit të Slobodan Miloševićit. Ai kërkoi apelimin e vendimit dhe nxjerrjen e patë të drejtësisë, ndërsa kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, tha se beson fuqishëm në pafajsinë e UÇK-s. Pashtu Haradina i tha se në shkallën tjetër të drejtësisë shpreson që drejtësia për Salim Mustafën të marrë epilog tjetër për lirinë e tij, siç ka ndodhur në shumë raste të tjera. Kosova e ka pranuar drejtësinë si mekanizëm për heqjen e të gjithë dilemave, se lufta UÇK-s për lirinë e vendit ka qenë luftë e pastër, shkruan Haradinaj në rrjetet sociale. Një ditë pas dorëzimit të kërkesës për marrjen e statusit të vendit kandidat, kryeministri i Kosovës Albin Kurti mbledh kabinetin qeveritar dhe u kumton ministrave se kjo është një ngjarje historike. Për shefin e qeverisë, 15 ditori shënoi një kapitull të ri në marrëdhënien me vendet e Unionit. E kuptojmë që rruga jonë integruese do të bazohet në meritat tona, por integrimi do të thotë edhe njohje, do të thotë edhe pranim, do të thotë edhe ndërvarësi. Krahas meritës sonë, njohja nga 5 shtetet e bashkimit evropian që ende nuk kanë njohur, sigurisht do të lësonte përshpejtimin e procesit të antarësimit. Kurti përshëndeti dhe miratimin e buxhetit një ditë më parë në sallën e kuvendit. Do të jetë buxhet me më shumë për të gjithë. Më shumë për arsimin, shëndetësinë, ushtrinë, bujqësinë, ekonominë, kulturën. Më shumë për edukimin, barazinë, mirëqenien, sigurinë, prodhimin e zhvillimin ekonomik e shoqëror. Më shumë për të gjithë qytetarët dhe për Republikën tonë. Orientim pro-perëndimor, rekomendoi zëvendës kryetari i parë i qeverisë dhe ministër për sistemin politik dhe marrëdhënien ndërmjet bashkësive, Artan Grubi. Dorëzimin e aplikimit të Kosovës për statusin e vendit kandidat në BE. Ky hap është triumf ndaj çdo polemike mbi çdo tentativë destabilizimi dhe dezinformimi që synonte të mbante të shkëputur Kosovën nga ky qëllim, tha Grubi. Ai e cilësoi vendimin e ndërmarr nga ana e qeverisë kosovare si historik, teksa premtoi mbështetje të plotë në procesin e integrimit. Serbët vendosin një tjetër barikadë në veri të Kosovës. Ajo vendos në fshatin Jegenic të Zubin Potokut, mediat shkruajnë se për vendosin e saj janë njoftuar nga banorët e fshatit Qabër. Merët, kryeministri i Kosovës tha se është në priti të këforit për heqjen e barikadave. Si pas Albin Kurtit, më së miri do të ishte që të ishen nga ata që i kanë vendosur, mirë po ata që i kanë vendosur ato barikade janë vendosur dhe vetë në barikada, ma dje me armatim. Shefi i qeverisë tha se këto nuk janë barikada civile, teksa kemi dhënë, kohën e kërkuar prej këforit që ata të bëjnë heqjen e këtyre barikadave pasi ministri i brendshëm po pret. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Sot mbahen zgjedhjet për kreun e SPAK. Tre kandidatët në garë janë Edvin Kondili, Adnan Xholi dhe Altin Dumani. Sipas kushtetutës, kreu i SPAK-ut zgjidhet nga radhët e prokurorëve të kësaj prokurorie me shumicën antarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë për 3 vjet pa të drejtë rizgjedhje sipas ligjit. Arben Kraja përmes një mesazhi në Twitter i ka uruar sukses tre kandidatëve duke shtuar se prokuroria e posaçme do të vazhdojë të përmbush detyrimet ligjore me efektivitet edhe më të lartë. 11 antarët e KLP-s për zgjedhjen e kreut të SPAK janë Alfred Balla, Tartar Bazaj, Arta Mandro, Bujar Sheshi, Eloida Goxhi, Esmeralda Cami, Ledina Riza, Mirela Bogdani, Nurihan Seiti, Sokol Sojani dhe Zeqir Hoda. Këshilli i Lartë i Prokurorisë në zgjedhjen e kreut të SPAK do të vlerësojë 7 kritere që janë eksperjenca në ndjekjen e dosjeve sensitive të korrupsionit dhe krimit të organizuar, eksperiencën dhe aftësinë në organizimin dhe drejtimin e një strukture, eksperiencën në hartim dhe miratimin e rregullorëve administrative, përvojën në çështje të cilat kanë marrë vëmendje të lartë publike dhe ndërveprim me media, në aftësitë në drejtim të burimeve njerëzore, vizionin për drejtimin e SPAK-s si dhe imazhin që ka në publik si prokuror. Sipas nenit 20 rregullores së Këshillit të Lartë të Prokurorisë, kandidati që merr më shumë vota zgjidhet kreu i SPAK-ut. Në rast se 2 a më shumë kandidat marrin numër të barabartë votash, Këshilli i Lartë i Prokurorisë kryen një votim të dytë mes kandidatëve me numër të barabartë votash. Partia Demokratike e Shqipërisë kërkon nga kuvendi të jepet kohë debateve dhe projekt ligjeve të rëndësishme. Para gazetarëve, kryetari i grupit parlamentar të Selis Blu deklaroi se kërkesa opozitës është që kuvendi të mos kthehet në noter të qeverisë, teksa ligjet duhet të kalojnë përmes diskutimit në seancë, ku gjithkujt i jepet kohë. Kjo mënyrë e përcaktimit të këtij volumi kaq të madh veprimtarie në një seancë të vetme nuk është gjë tjetër veçse një strategji e cila së pari dëmton të drejtat
e deputetëve, të drejtat për të pregatitur dhe për të diskutuar për çështje kaq të rëndësishme sa që janë projekt ligjet, me sa duket kalimi kështu fshehurazi shpejt, duket që është një praktik tashmë e qeverisë dhe parlamentit. Në këtë kushte është kërkuar të ketë një seancë së dytë parlamentare para fundit të vitit. Ka kohë kalendarike që ky parlament të ketë një seancë po në datën 22 vjetor, po të ketë edhe një seancë tjetër, sepse koha kalendarike e lejon këtë, ose të hënën e javës tjetër, ose të enjtën, siç edhe rregulli është. Ishte Enkelet Alibeaj. Banka Kombëtare e Shqipërisë do të rrisë sasinë e blerjes së euros në tregun e brendshëm valutor. Pritet që kjo të ndikojë dhe në ruajtjen e stabilitetit të kursit të këmbimit në monedhën vendase. Për më tepër të ndjekim kronikën. Banka e Shqipërisë merr masa për uljen e sasisë së euros në qarkullim në tregun e brendshëm. Zhvlerësimi i lekut në tregun e këmbimit valutor duket se ka shtyrë Bankën Kombëtare të marr masa për uljen e sasisë së valutës së huaj në qarkullim. Sipas parashikimit për vitin 2023, pritet të ketë një blerje nga 160 deri në 220 milion euro në një vit. Kjo vlerë konsiderohet rreth 37% më e larta se vlera maksimale me të cilët janë kryer blerjet në treg gjatë vitit 2022. Për vitin 2023, Banka e Shqipërisë ka parashikuar gjithsej 16 ankande të blerjes së euros që do zhvillohen mes datës 17 gusht dhe 20 dhjetor. Për vitin e ardhshëm parashikohet një rritje intervali të sipërm të parashikuar për të blerë në raundin e parë të ankandit. Shuma e parashikuar për të blerë fillimisht do të jetë midis 5 dhe 9 milion euro, ndërsa deri në këtë vit blerjet në raundin e parë realizoheshin në intervalin mes 5 dhe 8 milion euro. Në fund të muajit tetor, rezerva valutore e Shqipërisë ishte 4.96 miliard euro, me një rritje me 17.7% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Me gjithë blerjet e konsiderueshme të Bankës së Shqipërisë, kursi këmbimit të euros me lekun ka avijuar tendencën rëndëse gjatë vitit 2022 me afërsisht 5%. Bota. 10 persona përfshirë 5 fëmijë të moshës nga 3 deri në 15 vjeç kanë humbur jetën në një zjarr pranë qytetit francez të Lyonit. Zjarri shpërtheu në një blok banimi 7 katësh në orët e para të së premtes, sipas ministrit të brendshëm. Rreth 180 zjarfikës morën pjesë në shuarin e flakëve dhe u vendos një kordon sigurie. Vijojnë hetimet për zbardhjen e shkaqeve të tij. Britania në alarm për epideminë e gripit. Sistemi kombëtar shëndetësor i Britanisë është alarmuar pasi shtrimet në spital u rriton me 40% brenda një jave. Sipas shifrave zyrtare, shkalla e shtrimeve për grip arriti në 6.8 për 100.000 njerëz, nga 3.9 për 100.000 njerëz që ishte një javë më parë, ndërsa shtrimet në spital janë rritur 8 herë më shumë nga pritshmëritë e kësaj periudhe. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.